ktheva prap prap të zonë. O Xhoan, do rish mi sot pres kokën. Xhoan. E pas ke emrin, e pas Ku e ka emrin Seldi, Seldi. Jo, Indrit e ka emrin e tjetri. Indrit Ina, më është dëgjo. i tjetri. Po më thuaj, Flokët a duhet apo extension? janë flokët e mia. Kjo të Bravo. komshiu. Bravo. O, mersi, inshallah çdo gjë është mirë tani. Okej, drejt dielli. Shiko, a je përshtat me jetën në Francë? Po, janë përshtat. Bravo. Si po fare përshtypje aty. Po shumë e ti. Më mungon Shqipëria, normalisht më mungon Shqipëria se je shqiptar, të mungojnë gjërat e tua, të mungojnë vendi Atë jot. atë ngacmojnë shqiptarët e Lyonit se ka plot shqiptarë në Lyon. A do me pa, nëse s'don, ma bëj follow t'i çojnë këtë mesazhet me romane të Instagramit dhe TikTokut. Dhe të Shishi. Snapchatit biles. Ma nuk e di, no Eva, nuk e di që është djalë. Po nuk e din, unë e kam të shkrujt me këtu, e kam flamurin mund maj aty biles LGBT-s, duke thënë jam kështu, jam kështu. Në Snap e kam Snapin Trans 2026-a. Ua, Që nuk kupton ti me emrin trans? Ma rrof zoti. Bëdhe më herët, idiot Ur, mashkull. legel. Bëdhe më Gabel. Yll çu shkërdhat. O Gabel, ti nuk duhet të me Po, shaj mirë. shqiptarin, o Gabel, se Gabel nuk janë shqiptar. E, O Gabel, ti s'mund të me shaj shqiptarin, më rot. Shqiptar. E, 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 të vraftë Allah, mos të të gjendë të valla. Unë nuk besoj në Allah, ti kështu mund të thuash çfarë Kjo duash. djalli dora vetë, o shoku. O, Kjo mersi të djalli. dua. Po, Jo, jam djalli, djall, e dora kam vet. e kam djallin Udhë brenda. bilaj mine shejtani rraxhi o zot largoje shejtonin me lajm. Një kishe. Shejtan. Shë pak, nëse do me kap me fe kështu, shqiptari nuk ka qenë fes islame. Ama shqiptari e ka shit gruan, dëgja, dëgja, Si. e ka shit gruan dhe vajzën e vet me pranu fen islame se përndryshe i vriste turku. Pa, Hajde, se e okay. dim historinë. Nuk jena Okay. Valla, 5 o, vjeç. Ina, mos hyn gjëra të thella, Ina. Rri urt. Mos Po e ka një citosim. feja islame, feja islame, feja islame, feja, Okej, feja islame. okej. Ka një orë. Në rregull, ke drejt, okej. O Ina, kena thonë, që se ti ke pranu mu kthy në femër, do ta mbash dorën në fund, do të rish kështu. Ti mundësisht edhe kur të rish në karrige do të rish kështu. Pa, pa. Unë rria si si du unë. Ai me Ndje më mërat. Eva, po gjëm çik, është një stik të aron, kun ulet karriga i ri me këmë hapur, se është mashkull. Është si stik është mashkull. Po Po, u mi po, që me ri, pyet. u mi që ri me O, këmbë hapur. Ina, Po ti që më ri si Ina. ti me këmbë Po të mbyllur. pyet shurrën e bo ul apo në kohë? Këmë Shi ka nxjerrë dhe barkun, ka nxjerrë dhe barkun. O Ina, po shurrën e bo ul apo në kohë? Okej, pe! Ta bëj ty në gojë. Ta bëj ty në gojë. O Ina, që thash? A, u higa, higa të mlodh. Jo, po e krujti ky, unë jam gati. Po mi O më, Ina, po që tham? maj më rolin e femrës, budalla. Ka marrë trapi, me tregu ti do çfarë roli do mbaj, s'du me mbajt, s'du. To të shkup, S'du, s'du. Au. A që them natën se ju si interesi o shok. Hajde, hajde, Nuk hajde, bën hajde, shteti hajde, hajde. O Luli, që më duhet më qa është kjo Hajde, vajza, hajde, mos më intereson hajde, qa është vajza, hajde. unë i kam me këta dy, unë se njoh ata. Ej, po si të mban shteti francez ty kështu më vëlla? Shko pyete, Macronin. O e vraft Allahu dhe shteti francez që të mban ty kështu. Ta e anksh Macronit. O Ina! Qa tha, o të vraft Allah, po flet. Po Macroni e ka grën trans më idiot, Macroni trans e ka gruan. Si ke mundësi? Do këtë shkel, do këtë shkel. Pa. Zoti ku e ka gruan? Ku e ka zoti gruan me që na ka kriju neve? Ma Si na merr ka me kriju një, neve? unë si ke E, Ku e ka me- gruan? me- Çfarë zoti është mashkull apo Ngjoni femër? pak. E, i një Ngjoni fjore. pak, ngjoni pak. Po ti, Unë si ke për Roma që jam diku, ky i shkreti s'ka faj se fëmia s'ka, është i pafajshëm. Ti ku ja kanë mallku babën, i kanë thonë, tu shfaroft raca. Kjo është mallkimi i babës, tu shfaroft raca dhe nga kjo është mashkulli i fundit ajo familja dhe nuk ka më pjellëri mbi emri. Pa, Këtu ma, mbaron mbi emri, nuk ka më pjellëri. Pa, këlysh, pa, këlysh, Po mirë, ti mund këlysh, të thush aty, gabel, çfarë edhe pa, në arab, gabel, s'ka gjë. pa, gabel, pa, Po këtu të mbaron mbi emri ty shoku. pa, gabel, O shoku, pa, të gabel, mbaron punë. pa, gabel. Kush Të flet mbaron gabeli që punë, ka o në Shqipëri? shoku, Fix. Gabeli që ka në Shqipëri. Ti thuj O, qa Ina. dush, shaj, qa dush, ngela atrë mos ti, s'ka mbaron mbi emri. Mbydhe Ja, gojën, po. gabel. Ti ke kryer Po, punë për Ina. këtë dynja. Pa. Nuk të vret çik ty fakti, për shembull që s'do krijosh familje asnjëherë në botë. Ku Po s'jam kur s'jam të rritet do Ti ke shumë femra që nuk bëjnë fëmijë. Po nga që janë rëpqire, Po po ne mirë, janë kurva. do gjesh një të dashur ti. Okej, be. Më fal për zotin, se më ma hoqe, më fal Eh? mbrëmë. O Ina dil moj. Po Leni Mare le të thotë që doj, tur për këtë gocën thotë që rin si shushka aty thot njani. Mos fol me kunja pederast mundin. Ora të ordinar kari ma- thot njani këtu në komente. O Ina, që do do të të shkoj, moj. I vdek familja ti që ka thonë ashtu, ose po e Gjëm- shtike vetë vdek ty. Gjë më Rrapë sekond. se O Ina, Do do më vdesi mundin. familja mu nga Ina Gabeli. qor Do ordinar më vdesi mundin. familja nga Gabeli. O, shko more Ina. Gabeli. Ti legend. o Ha, Ina, Po mre, ti atë do më Keli vdek goja Ina, familja, fal. ti prosh gjë rahat. më çik. Po kur ke qenë djalë, se ke menduar të kire të gjej një gocë të bëje fëmijë? Unë nuk kam dashur as Ne asnjë ka të femra. përdhunu që të vogël, o fëmi përdhunum kjo O, zona. u, atë ikun pra vazhdoni. Po qa mi thëmë, po kështu është jeta mi Po, Eva, okej, kështu ka po ndodhur. bollu vlla. Okej, be, se të kanë qik kushërin ty. A daja, ose tezja, ose xhaxhi, Kuptore, nuk më ka bë kështu nuk më ka legend, bë mos mua. flet ashtu. Okej, nuk ma ka bë mua, nëse ta kanë bërë ty, s'ma kanë bë mua. Kështu O, Ina, është drejt. Fol për veten. O Ina rri mirë. Po qa Ina, foli Roberto, Ina. Ti shiko se ka gojë në i farmak. Bëdhe ma vajkarist. Ja, urdhoti. Po, po. Po le mos talli më lërë si që na po, se na thënë e bullizojnë këtë pederin, ama. Bëdhe, o, Jo. o, o Gabel, o Gabel, Ne, mos fol si ti, se qyna. Gabelt janë këtë Gabelt, se E Gabel matohen. Në Europë Gabel matohen edhe me burra, se Gabeli Okej, nuk ka, okej. nuk ka gjini. Okej. O Ina dëgjoj, unë mendoj se e ke gabim. Sepse ti, në qoftë se ti, o vlla, ti e kthy në femër, marr rolin e femrës, po ti kur të pëlqej kthesh burrë, kur të pëlqej kthesh femër, jo. Unë s'jam du si të dakord. më doj trapi, më uri si të më doj mu trapi, unë nuk më- du si të ma caktojnë njerëzit, ti ri kështu, ti ri ashtu, ja, Po unë du Eva, ashtu si të ri. është trans, trans. Është trans, Gjithashtu, gjithashtu. po nuk jam byzqir si puna jote, nuk jam gay. O Ina bo. Ja, më ja, nuk e, ja, ja. Çun, më Ja ke marrë ty yni ty. Ti je super çun i mirë. Ty yni. Mos e kryet po. I, Vetëm ti si bë të punë. I bëjmë ne ti si bë. O Ina, Eh. çfarë mendimi ke ke për Mavin? A nuk është, a nuk është gjithë ky djalë? Lere, Për këtë... kë? Mos fol për mua ti, ore. Djali Për, keq. për këtë gabel, për, a, më fal, për këtë idiotin. Ja, nuk kam mendim se ky është gay. Po çe ke? Çe ke moj ti? Ti Po është du- gay mafia. ti- Mafia ti- shkon ti- në ti- ti- shkon në shkon në Dubai, ja merr në gojë Samit. Boll në moj Dubai. ti, e. Ore, Boll, Boll, ka mafias. boll, E, kanë gabim O, këtë ti si çun legend. Po, e keni gabim ju dy djem se e futën E, në zjarr. tani, se është Eva këtu, do rishmi më përmend njerëz këtu me ty. Fillu mirë. Kemi lidhje fare me ata njerëz që i përmend, më si kemi takuar ndonjëherë. Ja ke Jeta marrë jonë në rishmi. gojë, thjesht ja ke marrë në gojë. Or ti O, më Ina! përmend burrin se Po ka familje, or ti. pushore, çun legend. Idiot, do rish mirë ti ore, budalla. Mafia, Bura, mos bëj si çuni mirë, viktim. Okej, Mos bëj si i kam, viktim. i kam pasaj Mos lojë, harro i kam. video që të kanë dalë në nëpër telegrame. Qa video O. më ka shko si O shtëpi. Ina, o Ina, o bobo, Ta ti video që ka dali. intrigante. Mm. Unë ika, O, ika. Është intrigante. Ja sa të ikësh ti o Eva, do ta ujdis unë këtë. Hajde, Jo, hajde, jam- hajde, jam dakord të me ju. pres, Hajde. Do hap librin unë tani sa të iki Eva. Prit Hajde. 5 sekonda. Ika ju përshëndes persone mos më thirrni Oj, mua se e keni e ciao. Po keni. tajde më ti Eva se do merrem unë me këtë tani. Ciao, ju përshëndes. Ik se kam punë me këtë. O të shifsha motrën mu në vit. Të shiva motrën. Flore, do të vjesh. qifsha rap, gabel flore, të qifshi këtë rap. Tërbësirat, Pithra ja u mashkull, shifsha vajtaris motrat, mashkull, bythe juve mare gabel, goca djeve bythe mare që pithra. mbështesni bythësirat Bythe, në Shqipëri dhe bythe në botë. pithra. Ju shifsha fisin! Mund pith juve që për mbështesni këta motër shira tu. I shifsha fisin! Vajtaris Tërë njerëzve, na mutit, shteteve që hamut, mbështesin hamut bythësirat. rëtkari, Do t'i hamut kari, shirop tër hamut bythësirave. pithrapsht, hamut të qifsha rap, Shifsha ro. hamut të qifsha rap, hamut. Të shifsha motrën, sa i Ha mu të shëmtua qifsha dje. rap. O Ha mu. shifsha motrën. O ti, me qa dhe i qish motrën time më rëtë kaj, Të qifsha, ro. Po ti s'ke karë më idiot, po ti s'ke karë më rëtë kaj, ti ke Qifsha, bibilush, ro. O ti ro ke pshi, ke bibilush, shumë mjekrën. ti ke bibilush më rëtë kaj, ti ke bibilush më rëtë kaj, ti ke bibilush më pithrafsh mashkull, që shkon e shet trupin në Europë, o pithrafsh mashkull. Bëri për kafe rob shiri. Me mu s'kapesh dot pithrafsh. A të shifsha motrën ty, Ma kush është mbështet muti, ty motrën dhe muti kush të nga mban në është. shtëpi ty. Mutin jashtë motrën time, unë nuk e kam motrën kurv. Po s'ka motër o të shifsha Motra ime vetëm nuk unë punon vllata. në për masazhe Tirane, edhe kështu Po, mama ime nuk po, punon po. në masazhe. Edhe unë pi kafen e mëngjesit, edhe Po hap të biznes. shifsha rob, s'ka motër fare, o rob Mos shirë. pafsh kurr, mos pafsh, kurr mos pafsh, Anulloni, pi thrafsh. Anulloj pak lojën, o, Po o, ç'ka e kjo? o Qazim. Qazimi të qift rap ty. Po kush thirrë ty, Qazim e kemi të pse dojshi. Është shumë i poshtër. Mos më i bën këtë gjë O mafje. djallë më zë mo djallë. Mos më i bën këtë gjë mafje. Ja u Kapu me- shifsha rob. Me këta, me Kush mbështet bythqira? Kapo me këtë Ja u shifsha motrën. Kapo me Tërë këta. doktorave Mund që ma operojnë shmuti. bythqira. Mund ma shmuti mafja. Ja u shifsha motrën tërë infermiereve që kushtrojnë këta bythqira në hospitale presin karin, i çojnë ushqim te krevati. Ja u shifsha motrën tërë shteteve në përbot që i mbajnë në shtëpi këta bythqira. O vaj Ja karit, u në shifsha rob O vaj karit, tërë në njerëzve që ndjekin O bythqira. mashkull. O pithrosh, pithrofsh, ndro suratin e hajde qi rob të mi. Me këtë surati ose je bythqir. Shifsha motrën. Shifsha rob, s'kam, s'kemi gotë bro, se pim kafe. Mos të pifsh kur kafe, ngesh në fyt. A të shifsha rob. Ma bëre për kafe të shifsha rob të ora 2 i natës. E, Me, në me një gotë. mu po mësoj gjumi më të rrumi kare. Që më mësoj të fleqë. Të shkërdhefsha rob. Shko, shko djalë, 21 vjeç luan buzët. Do vish të, të t'i lyej pak buzët zemër? Do vish të t'i lyej pak buzët? Hajde lyj kokën e kare din. Bëj dhe marat kare, Gabriel, fli gjumë ti Gabriel, se nëse je po t'u qinë bëth. Ke orarin. Shifsha rob, tha, e bythqirë. Dhe se e ke Hajde fiksim. lyj kokën e kare. E, ta garantoj që po të të shikoj afër të djeg në acid. Ti do marrësh mutin. As kocka nuk t'i gjenden më. Ti do marrësh mutin. Ti do marrësh mutin sa si gjës në bën. Mua thjesht mutin do Ta i marr. shëmtuar jo të shifsha rob. Faleminderit, faleminderit. Pak të nuk jam gay, nuk du, nuk du O përqime nga gay. shifsha rob. Faleminderit se nuk du që më thon O, gay të më thon je e shëmtuar. bukur. Nuk du që gay të më thon je e bukur. Në këtë rast je gay. O të shifsha rob. Me qa dhe që shërëp të mi ti mëre, ti e ke bëthë më të hapu se unë, e ke bëthë më të marrë se unë më rotë kari. A, Me qa dhe që shërëp ti më rotë kari. Po ty duhet Se shirë ti mo. pjesë si ti më të shifsha mua. Bëjë dhe ti tjeti, se s'kam punë me ti, kam punë me këtë pithrafsh. Shifsha rob. Ka vlla me ropshire. Ke vlla këtë të kari, pse s'qiheni të dy, ta provoni A pak. të shifsha rob. Qihuni bashk. Presi të qim më rob ty. Hajde, qihuni bashk, se jam qi me dy çuna, dy binja nga Vlora. A të shifsha rob. Shko si shpik gjërat më të shirë. Jo, jam qirë, jam qi me dy binja, por nëse s'po du me folë, se njëri është i, i lidhur me një vajzë që është në TikTok. Ti si i bën, o. Presi, si qa bëthë ropshire. A të shifsha rob. Mua do mash mutin, muti do mash, muti do mash. Fol, mos rri si rotkari, po fol. Pse rrin si rotkari? I shpik me chat GPT të njëri. Po po, i shpik me mamin tënd thuj. E të shifsha, po më isha njerëzit o qazim. Të qift qazimi i rap. Dhe ja, po pse shano grua shiri i motit? Je yll, faleminderit Nina. Që, ku, si e ka emrin ai? Është një vajzë super pill këtu që më thotë je yll, Nina quhet. A të shifsha rob, thuaj. Ja ash mutin, pidhin ti jashtë, ja lëpish Këto dy pidhin je rot yll. kari. Po qa mi lëpi pidhin ti? Shifsha rob, Me lëpi pidhin ti jashtë, sa ti e ka bel. Ti je yll. Ti je gay, më rot kari, ti je gay. Shifsha rob, thuaj Ninës, që Ti thotë ash ty je yll. mutin, ti je gay, o rot kari. A të shifsha rob, më bëre për kafe o motër shif. Mos do dhe një kar aty? U Nina që nga bythqir për vete. Mos do dhe kar aty? U, prit. Mos do dhe kar aty? Të ta hedh pak sperm na këta zbend e zezakun, me që unë s'kam më sperm se e kam heq. Po me shokun tim zezak të ta hedh pak spermën aty tek kafja, të ta tërëzoj pak dhe pije se të bën mirë. Se ti e ke shumë qef këtë gjëra. Okej, me nuk duhet shirë motra këti ore. Ma shmutin. Kebja është duke ndru po karin e zezakut. Të shifsha rob. Ti i pa fet shifsha, s'ke feti, s'ke dine iman ti. A, a ke vore Ka me kam kush apo ke s'kam fen? përgjigje? Ja ku e kam fen, në qafë e kam fen, ja. Shifsha rob. S'ka pidh motre të të besoj ty o motër shirë. Ti i pa bes. Pithrofsh, pithrofsh, mbyllë gojën pithrofsh. A e ke bë ke bë dhe bythë tatuazh? Kam bërë pidhin e motrës tënde dhe Pidhin kari. mamit. Tantër, se më motrës të t'jash muti, orët ka, e ke bë, ja ke bë mamit pidhin tatuazh? E, qifsha motrën, ty, Pse ke bë mamit tënd tatuazh borit pidhin? motrës ty, Mamit tënd, pse s'ja ke bë tatuazh pidhin më rot kari? Do të qira, po lere familjen, të qifsha Më rob, rot kari, po nëse ta goja, nëse e krym bëthën, dita, dita ta kryun pastaj. Pa fleti se s'ka ma, për të kisha afër të kisha shi rob. Ma një mutin. Muti Kisha do manje. derth. Muti Kisha do derth, manje. kisha shi Muti rob. do manje. 250 vjet burg kisha bërë për ty. Do kishe gë mutin e krejt ko viktorëve, e krejt shqiptarëve. Tërë bythqirat janë njerëz të keq. Si pidhirave tunj. Qa fjalori ka? E mbylli direkt profilin i në utrëm. Si, si e boni ai si ku ju jeni në bëth. Le mos i përgjigj apshi, le më e përgjigj apshi. Ti yni? Ta ka fut mafia? A qifsha e do rish mirë, o rob shi, po ri mirë, ma Më vëlla. trego pak, më trego, e ka të madh pi apo të vogël, më trego pak. Po mos bëj kështu më vëlla se e gjitha i djalë më qifsha rob. Djalista tëm, a? Po, Po pse çaj quan veten ti qifsha rob? s'më intereson fare, unë veten e quaj ashtu si ndihem. Pa më rjeti? Jam femër për veten time, nuk më O intereson si qifsha Nuk rob. më intereson, O jam apo gurmazi s'jam për këtu. ty. Aq O më mirë që qifsha s'jam. rob. O Aq të më mirë që gurmazi. s'jam. Aq Po më mirë që gurmazi. s'jam orot kari. Aq Po më mirë s'jam gurmazi. orot kari. Femër unë për ty, ti je gay më orot kari. O qifsha rob, po ti ke gurmazo. Ti je gay më Ngrije pithrosh një kështu mashkull. qafë, ngrije. U qifsha rob, femër ti me atë gurmazë, ë? A qifsha motrë më mpith. Të Ti ke gërmazin tënd, orot kari, O shike qifsha gërmazin e mamit motrë, ti tënd, ti ka femër, bërë ë? shumë gojore. Mami jot ka bërë Ti shumë femër me gojore. atë gurmazë. A Shko shifja mamit tënd gëmazin, shko shifja mamit tënd gëmazin, që i bën gojore fshatarëve të Vlorës. Qia rob, ti bëjnë follow të çun atij rob shirit. Mami jot është shqirë, o zemra ime, mami jot është shqirë, është këdhirë, ti ke ap qa ke ap, o rot kari. I'm sorry. S'po ka. A As kafja qifsha. nuk i pëlqen karit. Me të pas afër të qi gruan ty. Qa grua me të qi të qi ficin komplet. Qifsha rob. O bibi lush i vogël, E që më o gjajti bibi djalë. lush, o bibi Gjajti lush, djalë i thash të qi gruan. o bibi lush i Me të pas afër vogël, të qi rob. o Djelë bibi maci. lush i vogël ti, o bibi lush. O bibilush, fal bibilush, vapo. Kemi as bateri dhe telefoni mbaroi, bateria për duke ma me ty më pithrofsh mashkull. Po më mësa o ti, rob shirë, do ish mirë di ora. Mu e, mu e prish gojën o qifsha rob. Djali Mbille i gojën, mbille pithrofsh gojën. Nuk bën ka kështu kjo. Do vish në një Shqipëri ti? Ja, Zvin, ë, se të qi rob Shqipëri të shkulin flokët. do më ha një muti, se asnjë gjë s'më bën, përveç se do më do më lëpini pidhin e operum. Asnjë gjë tjetër s'bën shqiptari. Asnjë gjë tjetër s'bën shqiptari. Kjo Ka është bërë realiteti. Kjo është realiteti. Ka bërë pith artificiale goca. rob. Do vish të lëpish pak. O qifsha rob. o, Do vish ta lëpish pak. E kam më pis se mo- motra dhe mami ose unë e kam pa lafsh, se kam se jam qirë, si lopa që e kam më si tunel Tiranë Elbasan. Do i do i jo qifsha rob, po më shajt edhe njëra shu. Lere familje, po them se do të qi rob, do të marr familjen peng. Do ma ash mutin. Do të marr familjen peng, do të qi rob. Do ma ash mutin. Se ta kam gjithë mbiemrin e ke Hoxha. Po unë e kam thënë këtu që e kam emrin Hoxha. Mbiemrin Hoxha do të Mbiemrin, qi rob. po, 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 mbiemrin Do Hoxha. të e marr kam. peng familjen, do të Hoxha, qi më do dhe emër mbiemër. Data 01 i 6 2004 e ke. Jonathan Motërshiri, si e ke emrin atë qifsha rob? Nuk e kam Jonathan emrin, Orot Kari. Ma tha njëri shpar si kishe emrin. Të qifta ai në bëth pa që të ka thënë. Djali i keq, bythshir. Ma i që bëj këtë të ngrimen këtu. Qifsha. Endri e kishte, Joan, ë, Joan e ka emrin. Po, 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 Kari, po. A, Shiva motrën Joan. Po, Kari, po, motrën tënde, Kari. Është e gocë. Pse shajnë gocat? Po, po më plas trapi më ushajnë apo s'qajnë goca, shka më kara ndej. Kjo as shqip nuk flet më vlla. Po, flas frëngjisht, nëse do flas anglisht, nëse do flas të gjitha në gjuhët. Flet ti anglisht. Po, normalisht. Bëni çik like të miki kjo bluja, vetëm like, a o çuna. Like, yes, like të miki kjo. Bëni çik like të miki kjo bluja 2 sekonda. Ai që është që i bën like atë është gay. Do të shirë optar, po Do më ash mutin. Do më ash mutin. Po pse bre ma, më bëni vajkarista meshkuj? Bravo, rofshi. Tani Kështu do përfundosh ti, do të shihet motra në akull. Si pidhirave të tu do përfundoj unë. Ti do përfundosh në akull. Do Po, të si pidhirave të do të tu. shi motra në akull. Po, po, si pidhirave të tu do përfundoj unë. Si mami jot. E lëre plako, do, do të shi rob ti, or, do rish E po mos milion. e kruj pra, mos e kruj. Amaril do e ka emri, thot njëri. Po, po, Amar... Fshara. Amarilda, jo e kam Katerin. A të shi fshara. Të ma ash mutin? A Hajde, ma mikrofon të vrasin këtë, thot. Këtë e vrasun pa lek. Të ma ash mutin? Me pas afër të ja shi motën, ja pres kokën të parë. Muti të ma ash. Muti ma anti, ma asë gjë tite përveç se të ma ash muti, asë gjë tite s'bën. Unë të pres kokën të shi motën. Ti e di ç'a të bën, uh, ku je live me ty, e di ç'a bën, a do me ta thon. Ti Ish ta motën, lëpi pres bëthën, bëthën ta Pres lëpin, kokën të shi motën. Bëthën ta Gjali lëpin. gjaku raket, su raket. Bëthën ta lëpin ti, orot kari, bëthën ta Pres lëpin. kokën të shi Po motën. po, mutin ta, ti bëthën ta lëpin më orot kari, se asgjë tjetër s'bën. Prishe çiklojnë, do fusim në një, po do, do rishu serioz, mirë? Do t'i bëjmë në një, prishe çiklojnë, tani, oke, be prishe lojën. Prishe tani do fusim në një, t'i bëjmë në njëri t'intri. Oke, be! Jo, ja, unë jam tu ik. Pritë edhe 5 minuta, ora. Do të shirë. Bëthën më orot kari goja.